Në mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak të Maliqit është miratuar raporti i parë i monitorimit të buxhetit për 4 mujorin e parë të vitit 2024, ku Bashkia e Maliqit ka rezultuar me një rritje në realizimin e të ardhurave, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, ashtu sikurse edhe menaxhimi i shpenzimeve është kryer më mirë se vitin e kaluar. Një tjetër pikë e rendit të ditës ka qenë mbështetja financiare për aktivitetin kulturor Cinemania, i cili pritet të zhvillohet për 3 ditë me radhë në muajin korik. Cinemania do të konsistojë në shfaqjen e filmave në një ekran të madh, si dhe në performanca artistike. Një pikë tjetër e rëndësishme në këtë mbledhje që u miratua sot ishte një aktivitet kulturor i cili titullohet Cinemania, i cili do të organizohet nga Drejtoria e Kulturës dhe Trashëgimisë Kulturore pranë Bashkisë së Maliqit, i cili do të zgjas 3 ditë dhe do të ofrojë aktivitete kulturore falas në një vend i cili nuk është caktuar akoma, por në një shesh të qytetit ku do të jetë një aktivitet mjaft argëtues, besoj. Mbledhja e Këshillit Bashkiak të Maliqit është shoqëruar me debate mbi dhënien e titujve të nderit për Gjergji Merlika, Avni Memeçko, Ferit Çami dhe Panajot Kanaçi, për shkak të një liste më të gjatë të paraqitur dhe mungesës së dokumentacionit të plot për të përfunduar këto procedura. Pas diskutimeve, dhënia e titujve të nderit për 4 qytetarët ka marrë miratimin e këshilltarëve të majt, ndërsa të djathtët kanë votuar kundër.